Përshëndetje, mirë se erdhët në podcastin tonë. Unë jam Edina dhe unë jam Elira. Dhe podcasti ju titullohet Let Pages, Take You Places. Jemi rikthyer në episodin e dytë të këtij sezoni dhe pas episodit paraardhës në formën e një interviste me regjisorin dhe dy aktorët e komedisë Pak Pak. Na pëlqeu formati dhe vendosëm ta realizonim edhe këtë episod me të njëjtin format, pra në formën e një interviste. Dhe kemi vendosur përsëri të merremi me teatrin, sepse kjo më herë pas festivalit të komedisë Coco Fest, në skenën e teatrit Çajupi, u ngjit komedia Kjorinia Jon, e autorit amerikan Kenneth Lonergan. Një komedi e fortë që lëmënjan klishet dhe flet hapur e padorashka. Pikërisht të ftuar sot në studion e podcastit ton kemi realizuesit dhe aktorët të kësaj komedie, të cilët i pyesim gjëra gjatë për këtë eksperiencë. Arrijën një parë është Silvia Koskova, i nxënës i shkollës sonë që ka studuar regji në Akademinë e Arteve dhe ka luajtur në disa nga kryeveprat botërore që teatri i Korçës i kanë gjetur në skenë. Te drama Trondice e Çehovit, Kopshti i Qershive, komedia e Shakespeare-it Tektari Venedikut, ka luajtur dhe një rol mjaft simpatik duke i dhënë një freski të paparë komedisë Vdisi duke qeshur. Mos harrojmë se një pjesë e meritës së shkollës jon ishte fituese e spektaklit Trin Show. Vitin e shkuar ishte se ai ishte edhe regjizori i grupit ton përfaqësues. Silvia Koskova është një regjizor dhe njëkohësisht luan rolin e Denisit e komedia Kjorinia Jon. Mirë se vjen Silvia në studion ton. Mirë se u gjeta. Edhe Eugjin Plovishti, i ftuari i dytë, është një nxënës i kësaj shkolle, i cili ka përfunduar studimet e larta për aktrim në Universitetin e Arteve. Është angazhuar qysh herët në projekte të ndryshme teatrale dhe shumë prej nesh e njohin si pjesëmarrës në spektaklin e suksesshëm Kosherja. Pavarësisht se pasioni i tij mbetet teatri, ka eksperimentuar edhe në produksione filmike. Në komedinë Kjorinia Jon luan rolin e Olit. Mirë se vjen në studion ton, Eugjin. Mirë se u gjeta, faleminderit. E ftuar ajon e tretë është Dena Dallana, 19 vjeçë nga Vlora, studente në degën në aktrim në Universitetin e Arteve dhe ka marrë pjesë në disa shfaqje teatrale. Kjo është shfaqja e parë ku ajo ka një rol të plotë dhe era e parë që ngjitet në skenën e teatrit të Korçës, apo jo Dena? Wow. Mirë se vjen në podcastin tonë. Mirë se u gjeta. Ndërsa i ftuari i fundit është Ergis Dervishi, i cili është aktualisht nxënës i shkollës sonë, tashmë maturant dhe që nuk e fsheh dëshirën dhe dashurinë për skenën. Para disa muajsh kanë gjetur në skenën e teatrit të qytetit një stand-up comedy, Shqiptar Hesapi. Nuk arrim të themi, madje me shumë kënaqësi se pikërisht nga kjo studio bashkë me shokun e tij Dario Vangelovski ka krijuar me sukses podcastin Live Talk. Mirë se vjen Ergis. Faleminderit, mirë se u gjetëm. Kjorinia Jon është përshtatje e pjesës origjinale This Is Our Youth, të autorit amerikan Lonergan. Një komedi e zezë e cila ka në qendër tre të rinj, Dennis, Oli dhe Jessica, të cilët janë në fazën e post-adoleshencës dhe luftojnë të gjenë identitetin dhe vendin e tyre në shoqëri. Të vetmuar dhe të trastuar nga të gjithë, pa idhuj dhe ideale, përpiqen të gjenë rrugën e tyre në jetë. Me qëra fjalla, pjesa fillimisht është titulluar pikërisht kështu, të trastuar nga të gjithë, Betrayed by Everyone. Atëherë, meqense Silvia është regjizori, fillimisht dua ta pyesa atë si lindi ideja për ta ngjitur në skenë pikërisht këtë shfaqje dhe në ishte i vështirë realizimi i saj. Domethënë, kush ju pengoi nëse patët pengesa dhe kush ju ndihmoi? Ishte shumë e thjeshtë ideja. E kemi fituar shumë thjesht. Ka qenë thjesht në spunto që kam marrë nga Eugjini. Gjatë kohës së pandemisë rrinim shumë kohë bashkë. Edhe më tha, hajde fillojmë diçka, punojmë diçka dhe i thash, "Okej, okay, do gjejmë një pjesë." Që t'jetë e goditur, t'jetë interesante. Edhe do fillojmë punën. Vjeta pjesën, ja drgove Eugjinit, na pëlqeu, u morëm diku të 2 vjetë. Në fillim ka qenë një ide komplet ndryshe, thjeshtë e përktheva dhe po mendonim të banim veprën originale të pavë. A është edhe përkthimi joti? Është edhe përkthimi imi edhe përshtatja ime. Dhe pas taj përkthimi, detyrova ta përshtasja, sepse gjëra që ndodhin në vepër, nuk ishin shumë aktuale këtu te ne. Kishim shumë rehat, ishte duke që ishte e huajna, duhet diçka që me besueshme, me shqiptare. Edhe u detyrova që ta rishkruaja pra nga fillimi, duke mbajtur thjesht sa pika që lidhin një ngjarje njëra me tjetrën, në mënyrë që mos fundte kuptimi, mos më thejbi. Dhe përfundoi vepra para disa muajsh, ja dërgova Eugjinit, filloi punën, tash. Ja ku jemi sot. Ngjarja ndodh në New York në 82-shin dhe pasqyron problematikat e të rinjve të asaj kohe. Sot jemi në vitin 2022, a e patë të vështirë të luanin të rinin e 20 viteve më parë?
Po, prandaj u detyrova që ta përshtasja, sepse ngjarjet ishin në 80-ën plus sot ka gjëra më të reja. Edhe atëherë sigurisht vuanin të rinjt, se një nga vuajtjet që kanë sot të rinjt janë këto krizat e panikut, janë këto ankthet, janë këto gjendje depresive që futen në njërë padashur. Ose, akoma më ekstrem, futen thjesht është në mod. Sot është në mod ti jesh në depresion, është në mod ti jesh në ankth. Nuk është kod, duhet studuar edhe kjo, si nga vjen kjo tendencë për të rënë depresion, për të dukur ku. Është mungesë vëmendje. Gjithë ky strapacim, gjithë kjo kërkesë e madhe për të kërkuar vëmendje me çdo lloj gjë të mundshme çon vërtet pastaj në një kaos në fund fare, siç pësojnë edhe personazhet tanë, pësojnë një kolaps në fund të shfaqjes. Ka plot adoleshentë që nuk e gjejnë zgjidhjen te droga apo hashashi. Pse kjo komedi ka kapur vetëm këtë aspekt dhe këtë anë të keqe të rinjve? Që ta parafrazoj titullin dhe ta kthej në pyetje, është kjo rinia e sotme? Po tjetër që është, por nuk është kapur ajo pjesë. Ajo thjesht është pjesë. Duam apo zduam ne, nuk është se ne kemi patur tendencën. Jo, absolutisht që nuk ka qenë tendenca, por vepra apo shfaqja që ne kemi vendosur i flet asaj rinie që publiku apo që juve keni parë. Nuk në asnjë moment ne nuk e kemi përgjithësuar dhe nuk kemi thënë që është gjithë rinia. Kështu kjo rinia jon është rinia e Denisit, e Olit, e Jessicës. Po, vërtet. Ne si nxënës vazhdimisht jemi në sloganët jo duhanit, drogës, alkoolit, ndërkohë shoqërinë tek kësaj shfaqje e bëjnë pikërisht këto gjëra. A kritikohen, a goditen të rinjtë në këtë shfaqje apo faji për gjendjen e tyre i hidhet diku tjetër? Jo, aspak, nuk ajo nuk është për të gjykuar ose për të paragjykuar. Unë e thash, ajo është thjesht, ja është pjesë e rinisë ajo gjë, që ti jemi realist, jemi të vërtetë. Sado përpiqemi bëjmë sloganë gjëra kështu, po një gjë është e sigurt që në mos dikush personalisht do gjej veten atje, të paktën një nga tre personazhet e ka ose në lagje, ose në familje, ose në klasë, kështu që përfaqëson dikë. Jo të gjithë, siç e thash, por ka njerëz të tillë, ka të rinj të tillë të vërtet. Puna është ata e kanë fajin për këtë gjendje që janë. Jo, absolutisht, se kjo tregohet edhe gjatë veprës, pastaj dramat e tyre nga kanë ardhur, absolutisht nuk janë të vetmit, por janë drejt një rrugë që duhet i kuptojnë gabimet e tyre dhe të reflektojnë, sigurisht në ndim të prindërve të familjes që personazhet tona nuk e kishin, fatkeqësisht. Për te, përbushjes të, le të themi, të nevojave të përditshmërisë, a kanë ideale këta tre personazhe? Pa ditë që kanë, pa. Tregohet. Tregohet në çdo moment gjatë veprës. Në të gjitha krizat që kalojnë personazhet të tre në dialogje me njëra tjetrën, zbërthehet avash-avash se ku i kanë pikat e forta, çfarë dëshira kanë patur dhe ku kanë përfunduar. Janë monologje të tëra, janë dialogje të tëra që tregojnë gjendjen. Ne themi përsëritet 4-5 herë gjatë veprës që nuk dua të jem më kështu, nuk dua të jemi më kështu. Sepse thellë dinë, kuptojnë. E vërteta është ajo që vura reun ishin shumë të artikuluar që të tre. Të rinjtë sotëm nuk janë kaq të artikuluar, nuk din ta shprehin veten e tyre siç dinin ta shprehnin këta të tre. Është diçka reale apo është diçka le të themi skematike kjo? Jo, është reale, patjetër. Prandaj them që nuk mund ti përgjigjesh ose këta të tre janë kështu. Sepse nuk janë, domethënë, pavarësisht problemeve që kanë në jetën e tyre këta të rinj, janë me ëndra, i thotë, dua të bëjmë një aktor i madh filmash, vajza studion për fashion design, Oli po ashtu ka formimin dhe backgroundin e tij, kështu që nuk janë nga hiçi. Sepse bëjnë ato veprime dhe sepse kanë atë fjalorë pasajra, kjo nuk i bën as pak të këqinj apo llum. Pa shuaj, domethënë. Kjo i bën të vërtet. Po, i bën të vërtet. I bën real të vërtet. Të ndërroj pak situatën, kam një pyetje për Ergisin. Është hera e parë që bësh pjesë e një stafi profesionistës, apo jo? Po. Si është të bashkëpunosh me Silvion si regjisor edhe me dy aktorët e tjerë? Me stafin ku unë kam punuar së fundmi, ka qenë shumë e lehtë për të punuar, sepse kemi qenë një staf i cili ishim të gjithë për një. Do me thënë, asë njeri nuk mendonte vetëm për veten e tij ose jepte ide vetëm për personazhin e tij, por secili mundoheshe që të gjente situata rrethana sa më të bukura, të ndihmonim njëri tjetrin, dhe kemi qenë vërtet një staf i mbledhur me njëri tjetrin, edhe kemi punuar të gjithë për njëri tjetrin. Me që ke provuar të dyja pozicionet, më mirë para publikut apo pas kuintave si asistent regjisor? Secila ka përgjegjësinë e saj, por në qoftë se do mendoj vërtet për veten time, më pëlqen më shumë para publikut. Më jep më shumë emocion. Gënjej. Kam një pyetje për Silvion. Pse vendoset të ngjisni spektatorin në skenë? Është një gjë që s'para e shohim në shfaqje teatrale. Për ata që nuk e kanë parë shfaqjen, spektatori nuk shndronte në sallë, por në disa rreshta karike është vendosur a. Po duhet të ishte ashtu sepse loja që kishim në skenë ishte shumë intime, ishte minimaliste, ishte konkrete, ishte mbledhur. Ne kishim nevojë ta kishim zërin e ulët.
Dhe nëse do ishte publiku në karriget e sala, do ishte shumë larg. Do luanin për ata dhe do ishte shumë distancë. Kishim nevojë që ta fusnim në shpinë tonë publiku. Dhe aty e kishim sigurisht edhe shtëpia jonë. Ta ndjen të sa më shumë, ta merrte sa më shumë. Edhe me thënë të drejtën, ta kishim skenën pak më të madhe, do kishim mbyllur edhe kuintat edhe kishim edhe publiku. I izoluar komplet, po kushte teknike. Kishte një nga ide darke ka qenë një ditë që ai jepi Eugenin mes të provave. Edhe çfarë do bëjmë, sa do mbyllim këto perde? Si do mbyllim perde? Po s'kishim as pultin, kishim mbyllim perde dhe i kemi treshur ato perdet me forcë që më duar. Aha, prandaj janë prishur perdet të afrit. Gjithsesi kjo u ndje, domethënë tani që po e thonë ju, kjo u ndje që ishin pjesë ne si publik, e sigurisht ishim në dhomën e tenisit aty, domethënë edhe përjetonim në një farë mënyrë ato çka lueshin aty, çfarë shikonim aty. Tani dua të pyes Denatën, domethënë Jessica si personazh është diku është e fortë. Diku duket që është e paqëndrueshme, është e pasigurt në vetvete. Domethënë cili është roli i saj në këtë treshe dhe si aktore? Është e vështirë të luash një personazh të tillë që ka edhe ulje dhe ngritje? Mendoj që secili personazh ka vështirësinë e vet për të luajtur, po Jessica është një adoleshente tipike me luhatje humori, sepse të gjithë adoleshentët kanë luhatje humori kur i shikon të qeshur, kur i shikon të qeshur. Dhe me thënë të drejtën, ka qenë e vështirë, po unë kam shijuar shumë procesin e provave dhe nuk është se kam dhënë aq shumë vështirësinë, me thënë të drejtën, sepse janë gjëra shumë të prekshme, janë gjëra shumë të ndjeshme, shumë me kollajt të qeshesh edhe pastaj të thoj një gjë Eugeni apo Silvio apo Ergisi dhe të ndryshosh komplet humorin. Në një farë mënyrë është si të luash vetveten? Po. Po. Përfundimisht protagonisti, cili është? Personazhi kryesor. Janë tre. Ja na thonë ju. Unë mendoj që nuk ka protagonist. Nuk është, mendoj që nuk është se janë të shumë personazhe në funksion të këtij personazhi, këtu janë gjithmonë gjithë faqes, të gjithë personazhet, secili ka linjën e vet. Kanë në funksion të njëri tjetrit. Pra pa Olin nuk do bëhej Denisi me Jessica. E njëjta gjë për të tre. Njëri të mungonte nuk do bëhej. Prandaj them nuk ka protagonist. Okej, sigurisht pastaj varet kush e ka dramën më të fortë ose kush është viktima më e madhe kësaj ngjarje që ka ndodhur, po të tre bëhemi viktima. Po, të tre ishit viktima. E vërtetë është nuk ka personazh që plotson teatrin sepse të tre kanë linjën e tyre, kanë atë kurbën e tyre, atë zhvillimin e tyre nga fillimi deri në fund, domethënë. Të tre përjetojnë dramat e ndryshme. Do të thotë shpirtërisht u lidha me Olin, të them të drejtë, nuk e di pse, po më duk më personazh që ndryshon shumë më tepër se të tjerët gjatë kohës të zhvillimit të shfaqjes të ngjarjes. E shfaqet edhe më shumë personazhi i Olit me ndryshimin. E shpërtimet që kanë aktin e dytë, po. Prandaj edhe ndoshta. Koleksioni lërave elektronike afron shumë Olin me adoleshentët e sot, më po jo Eugene. Por gjitha të lojra, ndoshta mbi 20 që nxjerra i nga çanta, nuk tregojnë këto për një jetë vetmuar para ekranit. Absolutisht po. Madje Oli është tip që gjatë gjithë kohës në shoqëri e kanë fyer, e kanë shar, e kanë tallur, por gjithsesi nuk është tip që ka rënë viktim e këtyre lëndimeve apo e këtyre bullizmave. Prap është personazh me karakter të fortë dhe sado ka qenë prap i shëndrushëm në shoqëri, përderisa është edhe në mezin e tyre. Por kjo nuk e përjashton vetmin, domethënë, plus që në akt të dytë them edhe për motrën. Domethënë, jo vetëm në akt të dytë, por gjatë gjithë shfaqjes un flas për motrën. Ky më thotë mos fol më për motrën, se mbetet duke lexuar revistat e gazetat që flasin për vdekjen e saj dhe këtë andaj dhe them në fund që është e vetmja që kisha në familje. Pra, në thelb aty ka mbetur roli te lojrat e PlayStation-ave, sepse nga shoqëria ka qenë pak e menjanuar, pavarësisht se me karakterin e fortë nuk e ka lejuar, por pas humbjes së motrës e vërtetësh po. Edhe pyetja ka kaluar diçka vetmitar. Gjithë pak me pjesën e motrës së Olit, ajo përmendet shkarazi në disa momente, por duket qartë që kuptimi i saj shkakton aty një dhimbje të madhe. Cila është historia e saj dhe roli që luan në këtë pjesë? Jetonte me një djalë në atë kohë. Edhe prindrit shqetësoheshin se ishte vetëm 19 vjeç, ai djali ishte shumë i madh. Dhe në fund i thot babit te monologu që ku ishte ti kur një kriminal si puna jote e rrihte gjithkohës derisa e vrau, pra imagjinoje ça drama ka kaluar ai me motrën. Prandaj e përmend gjithkohë. Mban diskjet e motrës në çantë. Mezi pret. Në moment sa i thot Jessica, domethënë që me sa di un ti ke edhe një motor që të ka vdekur, mezi pret ja tregoi historinë asaj pavarësisht se shoku e ka paralajmëruar që mos se ti bësh i mërzitshëm kur flet vetëm për atë. Po që është një linjë shumë e fortë e personazhit.
edhe ti shka sa për të thash e them. E le Jessica Olin apo Ana Siltas? Olis do Olin taku. As Jessica nuk donte që ta linte Olin, po ajo e thot edhe në vepër që një natë më para ka zën shumë keq me mamin e vet, edhe është menduar siç mendohemi të gjithë, gjithë natën ka qarë, edhe ka vendosur që më mirë të rri afër mamit edhe të kujdeset për mamin, sepse i thot duhet të rri me mamin dhe të kujdesen pak, edhe për të pasur edhe një jetë, për të filluar një jetë të re, sepse të gjithë marrin ndonjëherë vendime për të filluar një jetë të re, do bëj këtë, do bëj atë. Edhe Jessica në këtë periudhë ishte që po donte që të fillonte një jetë të re. Edhe ndaj edhe e la Olin dhe e la në të kaluarën e tij. Po dhe në qoftë se e keni vënë re, është një detaj shumë interesant, gjatë shfaqjes që të tre personazhet në fund përfundojnë në shtëpi. Në shtëpi. Ajo shkon pranë mamit të saj, Denisi po ashtu merr mamin në telefon, unë shkoj atë në shtëpi. I vetmuar. Apo që secili kthehet në shtëpi. Kam idenë që duhet jetë pikrisht kjo përshtatja, sepse në original sikur nuk është kështu apo jo. E përshtatja është që pikrisht ai veshtrimi i fundit i Denisit që le shtëpinë, dhe thot mamin telefon po vi, dhe ai veshtrimi i fundit është pikrisht kjo që secili vetën shpinë vet gjen strehën. Ka nevojë të kthehet. Domethënë unë mendoj që pas një jave, nëse mund ta imagjinojmë çan do të pas veprës këta të tre prap bashkë do përfundojnë, është e sigurt. Po me atë që kalojnë, e vetmja që ku mund të përplasen është familja. E sigurt që do të përfundojnë bashkë, domethënë kisha një pyetje për Olin. Oli largohet nga shtëpia nga një baba abuzues dhe vjen përsëri tek Denisi, i cili përsëri është abuzues paktën verbal me Olin. Domethënë ka shoqëri midis këtyre të dyve, e pranon Oli shoqërin këtë abuzimin kaq thjesht, e do abuzimin? Jo, sigurisht se do abuzimin. Sigurisht nuk e do. Prandaj e prek edhe pak më përpara që në thelb është karakteri fort, pavarësisht se me këto rrethana është përballur. Po dhe në fund ja thot Denisi që un jam shoku jot, po ti se di ai ndonjëherë për mua. Dhe mendoj se pas këtij mesazhi që i jep, sepse Oli pëson një ndryshim edhe aty e stopon. Un nuk mendoj që Denisi me Olin do vazhdojnë pasaj të kenë prapë po të njëjtën marrëdhënie. Domethënë marrëdhënia e tyre është e dyanshme apo është Oli për Denisin dhe jo anasjellës? Në fakt është e dyanshme, nuk është ashtu që keq as Denisi, bile edhe e tregojnë që janë zënë keq të dy para dy ditësh. Kështu që nuk është era e parë që ky Oli nuk e pranon budizmin. Kishin dy ditë pa Denisi është shumë personazh i vetmuar, shumë i vetmuar. Është i vetmuar jo se s'ka njerëz, se do vet. Është pikërisht ai tipi që zhytet në atë rrsi se i pëlqen ajo rrsi aku është. Oli është vetmi që i bën shoqëri dhe që e bën që e pranon për atë që është. Se ai ka familje shumë të mirë, thotë. Po sri me familjen. Do hapsirën e vet. Ka një të dashur e cila zihet gjithkohës me atë. Domethënë nuk do gjërat që ka vet. Nuk është i bindur me veten. Dhe vetëm Oli është ai që i vjen pas mendje se e mbush deri diku ose gjen ku ti shkarkoj ato gjërat e vet. Atë unë sigurisht që bëj gjëra për Olin. Denisi në thelb janë shok të mirë. Janë shok të mirë. Ai po e mund sa i tregon ka vjedhur parat, po mundohet si ta kthej, po prap duke përfituar në një lloj mënyre. Pra është një lloj çorbe e madhe në kokën e Denisit. Ky është Denisi që i shtrin linjat pafund, edhe bëhet lëmsh, thjesht ngatrohet, sepse është i paaftë ti sistemoj gjërat ose ti u japi drejtim, edhe përfundon kaos në fund. Ky këta janë personazhe. Patjetër që janë shok, janë. Kjo është një ajo, po. Shumë njerëz japin shfaqjes vlerësimin e dhjetë për shtepe nga skenat e forta dhe sidomos nga fjalori i pisët. Në njërën nga shfaqjet, dy zonja u ngritën dhe ikën në mënyrë demonstrative. Mendojeni apo ndjeni të gjykuar që keni zgjedhur mos që shfaqja juaj mund të cilësohet si banale ose e papërshtatshme? Them vetëm që dua ta tregoj këtë. Që në fillimet e provave, i kam thënë Silvio se dikush do jetë arritja jo. Dua i thash që të na ngrihen njerëz të na ikin nga shfaqja. E kam parashikuar këtë gjë, sepse dihet që nuk është shfaqja për çdo kapacitet, për mendimin tim. Pa dashur të parashikoj njerëj. Po është edhe çështje kultivimi. Ndoshta duhet të ishte plus 17 minus 40. Si bashkëtim. Do të kthejmë lekët e biletës ty për të. Mendoni se ja arritët qëllimin të përcjellit mesazhin që dëshironit? Po, mendoj që po. Po, absolutisht. Po, pritshmëritë cilat ishin nga publiku i Korçës për Silvion, kësaj herë dhe si regjisor? Të them të drejtën, do të tregojmë i sinqert, kam qenë shumë i pasigur. Dhe ka qenë Nergisi, Denado dhe Eugjini që më thoshin gjithkohë si jemi mirë. Unë nuk e shfaqja veten, sigurisht, këta e shikonin, unë i mbaja me veten tim. Po kisha pasiguri, sepse nuk e dija si do pritej.
Edhe të them drejtën nuk e mendoja që do shkonte edhe kaq shumë lart, domethënë, edhe që do bënte zë. Mendoja thjesht do jetë një punë shumë e mirë, imja do bindesha me veten, por nuk e e prisja, sigurisht e prisja, patjetër se isha lodhur, po që prap thosha, edhe s'mund ta marrin, edhe s'mund ta pëlqejnë, se kanë njerëz që s'do ta kuptojnë, ose nuk e shohin kështu realitetin. Po jo, erdhi e gjitha. Edhe e kisha edhe këtallin e fjalorit në Korç, madje i thash dhe Zamirës drejtoreshës, i thash që shfaqja ka, do ta bëjmë plus 17, i thash ose ka fjalë të pista ka kështu. Mos vin me kalamaj, dhe se kështë në kjo rinja jonë, vin me fëmije 10 vjesh. Që ti mëse fëmije. Unë nuk mendoj që ajo është problem. Teatri është i vërtet, teatri është skenë, duhet në përgjera si që ndodhin të vërtet. Nuk edhe fjalët banale, do me thënë neve në pësin edhe në i përmendim përshkak se nuk i shikon në gjdo shfaqe, po përmendimin pa. Tim nuk, ne nuk kemi kaluar në vulgaritet. Mendoj se i kemi mbajtur në mas. Po edhe... Që është ta i njeri që nuk e thot një fjalë të pistë? Pikërisht këtu doja të dilja, domethënë ideja mos fshihemi propagandistit. Po pra. Domethënë këto fjalë apo jo. Detyra e artistit, për mendimin tim, është ta thotë së vërtetën sheshit. Kisha një pyetje për Denadën dhe për Eugenin, sepse siç u përmend dhe në krye nga vajzat, është herë parë që vini në skenën e Korçës, është kështu apo jo? Po. Un kam luajtur edhe më përpara, që kur kam qenë amator i vogël, jam ngjitur edhe kam bërë një shfaqje humori dhjetorin e kaluar, por që me një vepër teatri me rol të plot. Pyetja ime ishte kjo: nëse ngjitesh një herë në skenë kudo që të jetë, s'ka rëndësi pastaj çdo lloj skene tjetër apo ka specifikat e saj skena e Korçës, skena e Tiranës, e Vlorës, e Merat? Për mua është kjo skena më e veçantë sepse këtu kam dalë për herë të parë. Edhe kisha kur kam filluar shkollën para 6 vitesh, domethënë deri tani kam kaluar 6 vite që unë pres këtë shfaqje. Këtë ose ndonjë tjetër që nëse ka, po që do me thënë... Këtë ngjitje në skenë në Korçë. Për mua kam më shumë vlerë këtu edhe se sa teatri kombëtar, personalisht. Pavarësisht publiku që mund tjetë mi shumë, apo mi kultivuar, apo shumë, po unë thjesht plotësova një ego të imen si mund të shuaj. Ndërsa për mua ka qenë shumë me papritur, me thënë të drejtën nuk e prisa, nuk e kisha menduar, në planet e mia nuk e kisha menduar që do ngjitesa ndonjëherë skenën e teatrit të Korçës. Okej, mund të vinte, por shumë më vonë. Edhe është shumë emocion i bukur. Unë kam provuar dhe të ngjitem tek skena e teatrit kombëtar, po me vërtet që skena e teatrit të Korçës t'i jep një ndjesi shumë të mirë, shumë të ngrohtë, ose pastaj ka qenë edhe energjia e grupit që ka ndikuar, po që unë e kam shijuar me vërtet shumë. Po të festuar të ditëlindjes në skenë, si të duk kjo eksperiencë? Ka qenë ditëlindja më e bukur që kam festuar. Sinqerisht, jam, domethënë nuk e prisja që të na uronin të gjithë aty. Që ishte shumë djesi e bukur, do ta mbaj mend gjatë. E hapi radhës për të katërt, cili do të jetë? Shfaqja do jepet në dhjetor në Tiranë, që është në kuadër të festivalit, është fondi i teatrit për seri. Dhe pastaj patjetër që edhe do kthehet prapë në Korçë, edhe në Tiranë duam që të vazhdojmë ta japim projekte të tjera, bashkëpunim tjetër. E je shefi. Se di, unë mund jap nga cmimin prapo, për kështu se nuk e di, s'mund. Sepse vërtet, as punton nga sa dëgjova nga Silvia, e ke dhënë ti Eugene, apo jo? Po, duke qenë se kemi shumë vite, domethënë që jemi shok të mirë, kalojmë kohë bashkë, pse mos jemi shok edhe në skenë, pse mos e bëjmë një bashkë. Ergis, si e thotë Silvia, shfaqja do jepet përsëri në dhjetor. Unë do dëshiroja shumë normalisht të vazhdoja të punoja me Silvion, me Eugene dhe me Denadon, sepse vërtet kaluam një kohë shumë të bukur gjatë provave. Sa projekte tjera të radhës nuk e di. Ergis ka qenë ndim shumë e madhe për këtë projekt. Isha me fat që Verda bërërin shumë, edhe që një Ergisin, se na duhe shumë të këshfaqe. Po, Ergisin me vërtet na ka ndimuar shumë, edhe tani gjatë këtyre ditve që po jepnim shfaqe, vinte aty të dhoma jonë, edhe thoshte e ke këtë, kërës të ju gjinin, unë nuk kam të njëjtën mardhënie që kanë këta me Ergisin, jemi në qekuar, jemi... se ka dashur të me bëjtë sa atentate për të me marrë roli. Edhe sot ime nuk shihemi me Ergisin. Jo, vërtet ka qenë ndime madhe, do me thënë, me njëri të përgjegjshëm. Ja, vërtet na ka ndihmuar shumë. Ka qenë krah, edhe kur ishim ne të mërzitur se procesi provave normale shkon edhe keq, ka dhe streset e veta. Na ka qëndruar vërtet afër, domethënë na ka qenë ndihmë atje ku është dashur. Ergis, faleminderit. Faleminderit. Këtu përfundon dhe ky episod i dytë i këtij sezoni të ri. Fillimisht falenderojmë profesorin që bëri pjesë përsëri e këtij episodi. Edhe një falënderim shumë i madh special për Silvion, Denadën, Eugenin dhe Ergisin. Së pari që patën guximin dhe kurajën ta sillnin në Korçë këtë shfaqje kaq të fortë dhe kaq ndryshe nga klishet e zakonshme. Së dyti, që na nderuan me prezencën e tyre në studio dhe planuan të intervistoheshin prej nesh.
Podcastin tonë mund të ndishtë në Spotify, Google Podcast dhe në gjitha platformat e tjera dedikuara për podcasting. Mos harroni të na ndishtë në rrjetet sociale, Facebook, Instagram, si dhe në kanalin tonë të YouTube-it me emrin Podcast i Venice. Deri në episodin tjetër, adios! Mirupafshim!